Hyrja e tankeve izraelite në qendrën e Rafahut, që simbolizon nisjen e sulmit të shumë kundështuar toksor izraelit në të vetmin qytet të mbetur në duart të Hamasit në rripin e Gazës, nuk e shqetëson Washingtonin. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë për sigurinë kombëtare John Kirby në një konferencë përshtyp u shpreh se për momentin ushtria izraelite nuk ka shkelur kufit e përcaktuar nga Washingtoni në sulmin e nisur. We still don't want to see the Israelis. Vazhdojmë të mos dëshirojmë që izraelitët të dynden me njësi të mëdha ushtarake në Rafah për të marrë kontrollin e gjerë të zonës. Këtë po ashtu nuk e kemi parë deri më tani. Megjithatë, po e shohim situatën nga afër. Tanket izraelit më synë të martën brenda Rafahut, teksa deri më tani ushtria izraelite ka qenë kujdesshme me objektivat e goditur në mënyrë që të mos preken civilët, por vetëm militantët e Hamasit. Washingtoni ka paralajmëruar se nëse sulmi zgjerohet në gjithë qytetin dhe rrethinat ku janë strehuar edhe 1.5 milion civil të ardhur nga zonat të tjera të rripit Gazës për të shpëtuar luftimeve, do të ndalë ndihmat ushtarake për Izraelin. Megjithatë, ushtria izraelite tha se po heton për goditjen me predha tankesh të martën të një kampi me çadra në periferitë e Rafahut, ku u mbënjetën 21 persona, duke hedhur poshtë akuzat se sulmi është kryer prej tyre.